Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Kjo recetë do të eliminojë një herë mirë aromat e këqija në tubat e shtëpisë tuaj. Shpesh, aromat e këqija mund të shfaqen në gypat e shtëpisë tuaj. Në përgjithësi ato janë të pranishme për shkak të akumulimit të sedimenteve, mbetjeve ushqimore ose mbetjeve të insekteve dhe kafshëve të vogla, që mund të jenë bllokuar në tubacione. Është e vërtetë se në supermarkete mund të gjejmë ndo një produkt për pastrimin e tyre, disa për të hequr blokimin, ndërsa disa të tjere vetëm pastrojnë dhe dezinfektojnë. Megjithatë, shumë për këtyre produkteve përmbajnë kimikate të rrezikshme, prandaj ju propozojmë një produkt të bërë vetë nga duar tuaja në shtëpi, dhe do të rezultojë shumë efikase. Sot buke dhe uthull molle. Për bërësit, 1 litër ujë ngrohtë, 100 ml uthull molle, 100 gram sot buke. Si fillim, zjejmë ujë në një tenxhere. Sa po të marrë valë, shtojmë sodën, uthullën dhe i trazojmë mirë. I lëmë akoma të zjejmë për rreth 5 minuta. Më pas e heqim nga zjarri dhe e lëmë të pushojë për disa minuta. Masën e përgatitur, hidheni në tubat e lavamanit dhe mos përdorni atë për të paktën, gjysmëmore. Më pas do të shikoni se si kjo recetë e thjesht ka funksionuar më së miri. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.